الحمد لله ثم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا بن عبد الله عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أيها المؤمنون الحاضرون اتقوا الله تعالى وأطيعوه أنت الكريمة أمة فشو شكر الله ذو الجلال هذا صلاة السلامة تشكر فشو شديمة الزير من اليزيد محمد عليه السلام أمين التي تقاس وشوف التي تندرشن التي سيطة الشهيدين كلهم التي دير التي تنجكينا وزن الموتى njëri me hybën e gjashtë të temës që jemi të folë e që e kemi nërtu si temë që ka të vënd me dhuntit të pafalenderim apo të pafalenderim të mjaftueshëm nga ana e atyre të cilët Allahu Gjeleshanu është duke i furnizu me to. E që pa të shqiptirim dhe da jemi prej të tjilë gjithë ne që jemi këtu dhe shumë tjerë që kemi këtu. Si dhunti e gjashtë që kemi venduar të flasim ca fjalë në përputhje me natyrën e këtyre hybeve që kemi thënë se vërtet secilën temë vetëm se jemi duke e prejkë nga pak duke e llogaritse të na jep inshallah si një sytje, si një shtyrje për të hulumtuar edhe secili prej nesh edhe më gjerë në literaturën të hëtë që kemi inshallah jo dhe as më pak për fjala për të kohë. Prandaj tema e sotshme apo dhuntia në radhë është dhuntia e kohës. Kohës që Allahu Gjeleshanu është duke na mësuar që na e ka ofruar secilit prej nesh këtë nimet edhe dhunti të cilën padyshim se Allahu Gjeleshanu e vlerëson edhe llogarit prej nimeteve shumë të mëdha që e posedon do thotë çdo musliman dhe muslimane. E për të cilën, jo rastisht madje Allahu Gjeleshanu si që dim, edhe një prej sureve të Kur'anit e ka emërtuar në emrin el-Asr, surët el-Asr, sureja e kohës. Sure për të cilën, besoj se gjithë kemi dëgjuar dhe maherët Imam Shafi'i radiallahu anhu, ka thënë se sikur njerëzit mos t'u zbritte asë një sure tjetër ka Kur'anit. Vetëm kjo sure që është shumë e shkurtë, me 3 ajete, të kishte një mjaftu për të rregulluar edhe për të qenë në gjendje me rregullu jetën e tyre në këtë botë, po edhe ahiretin e tyre. Thot Allahu Gjeleshanu nga këtë Kur'anit mos pritte asgjë vetëm këtë sure, kishte një mjaftu njerëzve me qenë në gjendje me ditë se si ta rregullojnë programin e tyre jetësor në këtë botë, po edhe në ahiret. Mu këtë sure Allahu Gjeleshanu ka quajtur me surën el-Asr, surja e kohës. Duke në të nejtë të thotë se kemi të bëjmë me diçka madhore, kemi të bëjmë me diçka që vërtet meriton të thotë me qeni të menshëm që të njëri prej nesh, se kjo është dhunti të cila duhet të përdorët në atë mënyrë që Allahu Gjeleshanu ka porositur dhe pejgamberi alayhis salam. Ose në të njëjtën kohë ka mundësi na u shndrua do thotë në të kundërtën e dhuntisë, me qenë ajo e cila neve vetëm se na e grumbullon çështjen e lëshimeve, gabimeve, mëkateve të të gjunaheve tona. Për atë, edhe pejgamberi alayhis salam na ka treguar në një hadith kur ka thënë ni'matani maghbunun fihima kathirun min an-nas as-sihhatu wal-haram. Ka thënë dy nimete, dy dhunti janë në humbje shumë për njerëzve. Ato janë shëndeti do të të mirë, por vjetë në fjallë shëndash e rahat, edhe koha e mirë. Fjalla maghbun është prej el-ghaden në gjuhën arabe, kur e fjalla të në aspektin e shqipteres të të gjatë dhe karve, përdohet se kur të hëtë dhe në malisht e blen një man, shumë pisht më shtrejtë se sa që e ka vlerën. Prandaj, nëse të ndodhë kjo, të e llogarit se jenë e hundit. Apo është në kundërta, që kur ti një malë eventualisht e shet me qëllim shumë më të mirë se sa që e ka të vlerën. Në të dy raste ti jeni humbur. Prandaj pejgamberi alayhis salam në këtë rast në të rregullim
po të se në këto dy dhëmëti, shumë për e njerëzve, edhe pse në esenci janë dhëmëti, shumë për e njerëzve janë në humbje, e që është qaftë e shëndetit edhe kohës e lirë. Këto dy gjëra, përderisa ato nuk përdoren me fjallë dhe nuk angazhohen, nuk shtihen në punë ashtu si duhet të përdoren, atër ato dhe kalojnë dhe të pashtur, do të në shëndrohen dhe humbje tonë e jo në favorin tonë që në esenci duhet me qenë si të tila. Aspektin hëtë i kohës si kohë, pa dushim se është një për problemeve për të nga sot të programimit dhe të moralit të muslimanve dhe muslimanve. Realitetet që neve jemi duke jetu. Realitetet në aspektet e prapambendjes edhe dështimeve që neve po i kemi qofë si individ, po ma djene si familje, po dhe si shoqëri muslimane, ka të që jenë, po dhe ne këtu. Nuk ka dushim që kanë të bëjnë me mos respektimin edhe mos të tërë programimin e kësaj punëtije, këti nimeti që Allah të qëllëshanë të ne ofan. Mos programimi i kohës është taj që është duke nga kushtruhe edhe si individ, edhe si familje, si shështri. Prandaj, kër është ashtja të koha të gjithetime dhe nga kujtohet thonja, e cila porositë të të vaktu kësri, fa indem të tabu kata. Koha është por si shpata, nëse ti nuk e prejnë atë, ajo do të prejnë ty. E prejnja e kohës të kënevë, pa dushim se është qaftë të e parare në jetë. është qështja e programimit të jetës tonë, mos jetit, mos jetës, mos të jetohet rasisht. Mos të jetohet të thotë dhe tjeri të sigurat atë cilët shkojnë në gjithë ka të flyma. Por të kemi atë të cilët kemi program dhe jetë. Ta kuptojnë se këti. Jo në realitetin që shkoj kemi nga për fatë të keqë. E të cilët po përshtumi si njerës që nuk kemi orarë. Si njerës që nuk kemi program dhe jetë. Po përkundra si nëse neve e strukturën pak, jo që atë këti edhe gjitha ibadete që Allahu Gjeleshanu për a unigon me nuk. Duke të nuk për vetë namazit që kemi kaster dhe ti. Për pos aspektive të adhorike që e ka namazit. Për pos asaj që neve e krymë namazit si adhorike dhe si obligim që e kemi dhe Allahu Gjeleshanu. E për pos obligime të ndryshme që të thëtë për rastit të cekën. Nuk ka dushim se njëmëri të obligime të namazit dhe në falje se ti për ne, do të përqelë dhe përkujtimi se nuk jenë gjitha namazët për një herë. Por dhe nuk jenë ato kur dojnë në një farë. Po gjitha to, Allahu Gjeleshanu dhe i ka caktuar dhe i ka përcaktuar në një të hëtë precize. Se që në punë se ku e ka kohë, ku e dhe ku dhe. Kur falet të kënë në gjese e mosabore, kur falet reka, kur falet të këndia kur ashamë dhe kur jacirës. Krejtë këtë program dhe këra a nuk në atët neve se ato shpasti tjera që i kemi në kohët dhe namazët, apo se të të lihen e të shqyëzohen qështë në njëndojnë, apo duhet që prejtet falje se namazët, neve kuptojnë se edhe koha tjetër duhet ma tjetër të prejtë, të të ndarë, të programohet, të përfarar në jetë. Qështja varonet është problem madhore sot i rinisur në lesër. Aspektin i shqyëzimit të kohës së lirë, që neve nga në hertina me përdojnë të fjallë, që në esenës, muslimani si musliman, si në mos në të kohë, ashtu si edhe në ka përësitën e ka përkujturi më masën e bëndaja, a përduar a lejë, ka thonë e luaj që i batë me këtërmi dhe lëukatë për sëtë. Thëmë, sot të obligime që i kanë muslimanet jenë më shumë, më të drejpër nësë sa koha që e posedojnë. 24 orëshi nuk në mjaftën dhe i kry obligime të që i kemi sëtë. Pa hyrë në qaftë e nafileve, pa umarë me punën e umetarëve, po veç obligime që ka i kemi nësër si muslimanë, që nga një herë jena në tjetë duke i cungu ato dhe duke i përkufizu ato në mënyrë shumë të ngushtë. Edhe duke e mandë është në qaftë e namazëve, ata që e farë në namazin, apo eventualisht edhe të pisa obligime ditore që i kemi që i organisim se, jenë të domosdoshme, por duke i harru dhe shumë të tjera, të cilat po them se vërtet kërtare tonë i kanë pas parasysh. Edhe duke kanë leju vetën që koha dhe ju shku është kërë shtonë. Por kanë qenë qashtë të organizume dhe kanë qenë qashtë të programume jetën e tyre, sa që vërtet
njëri për djetarët e hershëm, një El-Barilawi, rahmetullah alejhi për kur fjale për tash të hëtmuri që ka prej, edhe për ditët e tjera në të cilat ka agjeru, sa herë ullem për me ngranë për me hangër iftarë. Thot e përjetoj për edhe i ndisi ku se shtiti kjo është atë në ndarë. Qaqërat i përjetoj që ata minuta të të ngrënjës, se i tali se jashtë agjerimin, me në fjallë nuk ka ti qka është, me nda gruh të veçanë më ullë me hangër në qesë, me hangër drejnë, me hangër garë. Nuk ka ti kështë ka është, thot me nda gruh për në qesë për garë. Edhe më kërë fjallë të përdele më stjasën me erorë, është e ishtë në herë në njësima, për me darë ka borë. Por thot për iftarët, se një për të logaritë se, është edhe ajo që është e shkërdigit në iftarë, thot më veqin atë të të ndi vetën, si kur se shkyti për të mëndarë, për shkak të angazhimit tim me ushqit, e në fjallë e ndanjes e dhikrit edhe shkyti të lezimit të hëndë në përjetë Allah të lëshme. Në këtë tyre ka përshimë të tërë. Deri këtu i kanë logaritë qashtë edhe minutave, edhe të kohëse, ata e kanë pasë. Ubejt ibn Jarish al-Kufi rahmetullah alejhi ka qenë shef i Buhariut dhe muslimit, hoxh i Buhariut edhe muslimit. Thot 30 vite i kam jetuar, nuk më ka ndodhur që me ngratë me dorë time, nuk më ka ndodhur me ngratë me dorë time gjatë natës. Data, më fjalla, po shka të tjetër. Thot për mund ose thot motra ime, ka qenë ajo që më ka ushqit me ndër një kashot, që e do ishte në shkollëri se ofone të mos doshtë të pak me mujna atë ujtje që ka pas, thot, është dhe kanë qenë që shkrimit e hadithet. Shkrimit e hadithet dhe pejgamberit e Islamit, e të ka qenë një angazhumë. Të kohën është nuk sa që nuk e ka dhe kërejtë asë me nga kohë, gjithashtu asë për ngrejtë. Jahja ibn Ma'in, rahmetullah alejhi, të regon të thot se gjatjetës e ti këtë i ka shkruar mëse në qilë një hadithet të cilat lihet se si e marë dhe shfarnurë dhe shfarnotike që janë bërë, sa që përtere Imam Ahmedi, rahmetullah alejhi, ka thonë se atë hadith që nuk e njeh, që nuk e din, Jahja ibn Ma'in i thënë nuk është për hadith. Nëse dikun e dëgjëm në një hadith që dikush janë transmetan, të të nëse thëtë, Jahja ibn Ma'in se din, apo se kanë dëgjuar dhe dike se a i së është hadith. Kështu është besu për njeri, që në të jetët të tërë të të ka shqyzu në shkrimin e haditheve e saj sa për i djetarëve kër i shqyqojnë. Edhe kër djetarëve për ta të tërë se qëfar nga shqyqinije në kanë donë pas vetit, nga borimet, nga shkrimet, nga libra, që kanë donë pas vetit, njerë nga njëri nga dhe koka dhe tërë se atu ata njesë a kanë përru të shka tjetër. Atu se ata njesë kanë pas familje që shqyqnatina në shtrejnë nga njërë. Atu se kanë pas legate, moru të njërë dhe ta. A kanë përru një shka tjetër në përjashtit të lezimit të shkrimit edhe të marjes ma shkut me rritë. E nere sëtë për fjallë për lezimin e për shkrimin e për ibadetin e namazin e gjera për këto, nga njëherë i një dhe i dëgjoj, si dhe pas për fjallë për vetë, këtë kohën se dhe pas shumë të njeri është i gjendje të këto aspekte me lanë, i dëgjoj se më i pa kohë. Halon në trimi herë, kur të lakni, në i fehmi namazin e ibadetin e dhekrit e përkujtimit Allah dhe në shamu të gjëra dhe të cilat pa të shqipë që duhet që të shqipëzorë kohën e to. Për atë edhe një prej autorë apo poetëve të hershëm arab, në e të rejtë rejtë dhe në përkëtën, si do pas në jere trive o të, i da bërë dhe në tërra sitine amen, fa nisë omri të të ndrihi lejari, o nisë jëndri lejse jedri, o baki le omri hemën o shkirar. Të të përikallojnë të rijur, 60 vite më është përikari, 60 vite i riu, nare për dhe të akuptonë se të nisë për omri të ndrihi lejari. Të gjysën e pyve dhe të adhin se e ka kalu në fjallë, në qëmë, që zakonisht e një gati të. O nisë jëndri lejse jedri, e gjysën të logarit në 13 vite e fmiris, të t'i kalën a një din, nuk është nga punë dhe di që ma shkurt është enda adolescentë të të. O baki omri hermën o shtirari, e fjesta tjetër e ujtë e ymrit, të të është qashtja e derit edhe punës dhe përgjën që të qamis. Me nga për jetë për sërë për qka pun bejtët atërë. Nëse shtu në atërë një dojnë atërë, në majë në temi kanaj, mësimi i kanë bejtët se për tjapën. Edhe kjo, në atras për edhe jemi të sigur se edhe të nëshë të tjapën. Asa edhe kemi rastet të shumëta që parasyve tanë, që të familje tona, që të shëshëri tonë, i hasmi se sa të rejtë të tjibës që
dje kanë qenë që ndashtë rahatet e shëndetet e gjithë, ose të tjerë në mesin të rëfarë, edhe që i ka pas 15 vjetë, i ka pas 20-25. Gjitha këto, neve në frasin se mu koha e njësë është ajo në të cilën për kundra zitua që nëse shumë të njeru të angazhuar në të gjitha aspektet e jetës, duke mos të lënë asë një mëra, duke mos të lënë asë dynjan asë ahiret, se Islami nuk është ai i cili neve në frem që në të mire në meshin me ahiret. Sa kemi cejë për shembull, ajete hadithe, sunetit e gamet e Islami cili në njëftën se vërtet, nga feta jo nuk të dilet me ato këndim që jemi porosit, që thuhet se ferme dhe i dunjake ka enneke të aishu ebeden, wa ferme dhe akhiratike ka enneke të mutu gaden. Puno për dynjan të dhe për kohë për këtë aspekt, si kur se ti keme jetu e gjithmonë. Por të puno për aspektin e ahireti ka pugonës e ashme, si kur keme lejë për mesë. Atëherë që e këtë parastresh të të cilën në atëre të di në të gjitha morët e jetës. Në atëre që mos të jemi për atyre që ta harojmi se rinia është një musafir i cili vjen edhe shkon edhe në nuk feje. Nëse e kemi në paraskushtërit këtë, edhe e dim në thëmë se është musafir i tiju, atëherë mundohni që qëtë qysh një agohi zbetin maksimal. Që kishme në pas mundësi njeri me erohë, e i cili pa dëshim se është në mundësi për të mënë nuk të hëtë gjatë kësaj kohë edhe gjatë atë këtë lymbri. Në tjetër të hëtë që dhe të porosit isha në kulturë dhe të sinë më të rivet në shqyëzimin e kohës që edhe haditin e pejgamberit e Islam ku në porositën në njëftar pejgamberit se nga të zarë qadem a abdin hatta ishte në anë abëri. Dhe hëtë që robë i Allahu Gjeleshanuhu nuk do të pushanë në një kjarë për fjallë në aspektin e varë ka së të vëtë para Allahu Gjeleshanuhu para se të pyjtë të nga për katër gjëra që e di, njëra për tyre është për rinjë të gjënë dhe se kërë ke kanë, se ke kanë. A ku se me shfar gjëra ke qenë një angazhun gjatë rinjës tënde, e cila është pa dëshim se pjesa më e shmushme e ymërit apo e jetës tënde. Atëherë, kuptorë dhe të dhe një nga pjesë të shmushme edhe jetëja hakun, jetëja të drejtë që e meritanë, që vjetë i lahë inshallah të jesh për atyre që do të jesh të shpëtuar dhe në dynjave i nga të në ahiret. Inshallah, pas gjithë kësaj, neve pa dëshim se në mbetër që për gjitha këtë 6.000 metrë që i kemi cekë, e që kemi panë se nuk e kemi qëllimin që shumë të tjera në i cekë, në mbetër pas gjithë këtyre fjallëve, qka pas fjallë? E qka pas fjallë për të inshallah do të dirëm nga në këtë në